Nga studio numër 3 Top Channel, ky është Më lër të flas. Sonte me Juli Ristani, Liza Gjika, Akil Pano, Alfred Cako dhe Olta Gixhari. Zonja dhe zotrinj, mirëprisni Donald dhe Romeo Veshaj. Faleminderit. Kaç ishte? Vetëm kaç? Jo se bisha ka, faleminderit, faleminderit. Mi mbroma gjithë. Donaldi nuk mjaftohet kur. Mi mbroma dhe mi se keni ardhur në Më lër të flas. Shumë faleminderit që na ndisni, faleminderit që ndisni Top Channel. Un kam një emocion të veçantë sa herë dal për para jush, nuk e di për Donaldin. Donald, thuaj yjet që janë zjarë, thuaj djeli nuk u shua, po mos thuaj që të dua. Që të dua, për që të dua? Spate të. Se do të anisim shumë? Po ti nuk beso fare në yje, nuk beso fare në astrologi, në horoskop. Ha? Se shko sa i lutur jam? Unë, lexoj horoskop. Se do të anisim me horoskopin me yje? Sepse horoskopi mua më ka thënë sot që kjo pun ta do shkoj grob dhe kam frikë. Ah, pra ndaj, do të apërsh me horoskopin. Po. Vla. Unë besoj vetëm tek sloganet e partive politike dhe të borgji publik. Ka zi tjetër. Te ka zi tjetër. Come on. Më falni se jam realist. Vetëm te borgji publik dhe sloganet e partive politike. Kaq. Come on. Si mund jesh kaq negativ? Pse jam negativ? Do me thënë, ti po më thua që nuk beson tek Susan Miller, tek e madhja. Te kush? Susan Miller. Unë besoj te Sazan Guri. Jo tek... Normal. Si të Sazanguri? Të Sazanguri. Qaj beso Sazanguri? Po ti Susan Miller, pse duhet i besosh Susan Miller? Okej, po të them diçka tjetër. Ti nuk beson të Anila Mimani? Po kjo është shqide kjo është? Ma ka thënë dhe horoskopi, kujdes. O zdo, po pse? A, je fiksojnë me horoskopin? Po pa tjetër mo, Anila Mimani, mora. E ke parë sa uritën statistikat e ndarjes pasi këndoj këtë këngën ajo. Gjithë gratë në lajqë e ndarë. Ma ka thënë Anila Mimani. Okej. Qa thua më plak? Shumë mirë. Dëgjo, mos të të dëgjoj gjyshja, tani në këto momente që ti beson në horoskop, se të qkishëroj direkte në vëndë. Të bëri lanet. Dëgjo mua, përmendimi ti, mbaje për vete, beson për mbaje për vete. Mua me qudisi njerëzi që nuk kam besim të horoskopi dhe të yjet. Po, historie vërtet, andodhë, njëshin para disa ditësh, me një dy shok për kafe, dhe vjen e dashura një prej shokve që ishim të avolin, dhe godet direkt me shpull në fityr, bam. Qapati. Dhe kishte të drejt. Kishte të drejt, po? Dhe kishte të drejt. I tha, Demi, shkon me vigjereshën, i tha, me këke vajt. Po, më plak, me këke vajt. I tha, o kam qenë me ty 24 orë, 24, jo se diku e bënd tja të pislikun, pa o prap. Shiko, ti e shoku vete, ti po mbron shokun, se ti e di shumë isha e ka shkuar me i vigjereshë, okej? Dhe horoskopi nuk njën asë njerë, okej? Okej. Me mbrojnë se e kemi shok. Beson të horoskopi. Po tek Filxhani, beson tek ledzimi Filxhani ti? Ti ke nevoj të ledzosh Filxhani. Më shumë se, jo të ta themon, më shumë se Donaldi, u mendoj se policia shtetit ka nevoj të shkoj dhe të ledzoj Filxhani. Po, po sepse... Policia po në fakt, po? Sepse nuk po gjena si kriminel, ka vite. Ndo shta ju atrekon Filxhani kriminelet. A, mos të besojnë tek vetja, të besojnë tek Filxhani. Filxhani, pa tjetër. Filxhani, policia. Tu ke të drejt. Filxhani ju tregon të gjitha. Ku janë kriminelet, ku ti kapni, si ti kapni, pse kanë vepruar ashtu të zbulojnë gjithista. Ndo shta me këtë gjithë që tha Romeo, kriminalistika në vënd dhe, do me thënë, gjithë kjo situata e të meshme që ne ndodhe, i mund të ullet. Po, pa tjetër. Po. Polica, do i thënë tre emra. Po, shkoni drejtoria me ju e kam. Tani krimi e hëngri. E dinë shfarë besojnë, Romeo? Më thuaj. Besojte podcastet. Që janë podcastet? Po, është kjo që do bëj Rama me Salen tani. Kjo që është duke përte Rama? Po, vërtet, Sale zeshme. Kure pas?
podcast drama, o, podcast zonë, sala nga ana tjetër dhe sala që thoshte i kam xhiruar që në dhjetore kam me fakte. U bën të dy si punë Big Brotherit që i thon, "Unë ta kam thënë që ja ashtu do të jap fakte ty ta shikosh." Është shumë e fortë. Dhe një gjë tjetër interesante, që unë po mendoja ishte ore po ky Iliri çfarë do bëj? Kush Ilir më? Ilir Meta çfarë do bëj? Se Rama podcast, sala podcast. Mos e marrin këta të topit prezantoj dance. Po jo ta prezantoj aty, domethënë. Të prezantoj Gold Roomin na mbrava me Enopopin. Po se nuk e bën dot vetë. Po pra, sepse ai gjithmonë ka qenë në bashkëpunim me dikë, e kupton? Me Enopopin, meta do rinte me Enopopin, si mendon ti? Të rriti? Po, më mirë. Po mirë, nëse të rriti. Dhe në çfarë do ishte mundur, produksioni ti bëte një ftesë Metës dhe ta fuste si konkurent dy javë të fundit. Të dancing. Po mos është fantastike, sa i ka rëndë na pesa bu. Okej, nëse mirë. Si se kuptuat të dashur? Elem. Sot do të flasim për horoskopin dëgjoj, horoskopin shikoj, orat e papës. Po shikon që unë jam rritur me këtë këngë me Anila Mimarin. Okay. Sot do të flasim për horoskopin, për gjithë etjen, për të parë fallin, për të parë to letra tarot, për filxhanin, për yësit që shtuar shumë kohë fundi Donald. Ti e ka rryet apo këta njerëz që besojnë yje? Nuk e di. Janë shtuar dhe yje dhe njerëz që besojnë yje. Dhe për këtë ne kemi përgatitur një material shumë interesant dhe më pas do të vijojmë me disa super të ftuar. Kjo ka përqenë super butatë, thash 3 herë fjalë super, kështu që mos e ndroni kanalin. Ndjekim materialin. Për 1700 lekë çdo kush mund të porositë online horoskopin e personalizuar. Për mijëra vjet, njerëzit i kanë kthyer syt nga yjet për të zbuluar të ardhmen, por gjatë dekadës fundit, duke se astrologjia po bëhet gjithnjë më popullore. Unë më shumë bazojmë tek ato karakteristika që mund të kenë personat dhe kam zakon që ndonjëherë i pyes moshatarët e mi për të parë se si mund të sillem me ta. I believe a lot. Po, besoj shumë. Jam binjak dhe e lexoj çdo ditë horoskopin. The horoscope, yes. You are addicted. Yes. Jam e varur nga horoskopi. Yes. Sipas ekspertëve, stresi dhe pasiguria kanë rritur interesin për parashikimin e të ardhmes. Adoleshenca është mosha që preket më shpejt, që është më e lidhur, sepse ata duan informacion, duan të dinë për realitetin, duan të japin shpjegim problemeve të tyre. Në raport me burrat, gratë janë më të ndjeshme ndaj këtyre, sepse vetë në natyrën e tyre gratë janë analitike, janë detajiste. Jo vetëm rjeti, dhe aplikacionet e dedikuara, por dhe programe televizive nuk e shmangin dot astrologjin. Fati yjeve, mirëmëngjes. Fati. Nëse do të flasim për shenjat e horoskopit, me fatin mund të bëhet dhe tregti. Fix Fare ka denonsuar me zë e figur 10 raste të fallxoreve abuzuese. Në shumë problemet që. Shumë problemi. Po fallxoret janë aske fallxor, aske ropt. Unë besoj vetëm te doktorët, te shkenca. Kam qenë, po su besoj. Konen verit. E një shoqe kështu, hajde tha shkojmë për të mirën e fëmis. Nuk do jepja asnjëherë lek nga kurioziteti për të parë për shembull. Unë dy herë, po jam vë pishman. Sa lek i ke dhënë? 2000 lek, 3000 lek. Po karikojmë kristalet, ose po i shkarkojmë, nuk e ndi qa procesi e s'fështë. Së fundmi dhe kristalet shoqiruese, për shdo shenjë horoskopi janë këthyre në modë. Për mes tyre, mund të transmitohet energjia që ti dëshiron. Ne kemi klientë të cilët i përkatë televizionit, arenës politike. Me statistik 25% e klientëve tanë janë quna. Kemi pasur raste që kanë pritur shumë gjatë për një ponë, a një profil punë dhe kanë dodhur vetëm pasi ata kanë manifestuar dhe kanë bërë ritualin e hënësëre. Kemi rastin e një zonje që kam shumë të freskët e cila mundoj shumë kohë në përmjet in vitrove dhe ishte demoralizuar, e cila pasi mor një bizylluk Moonstone edhe manifestoj, pas du javësh mori vesh që ishte shtatë zanë. Nga kristalet, tek falli dhe horoskopi, ajo që është sigur të është se çdo kush kërkon shpres, por kujdes. Njerëzit që ndjekin regullisht varsohen për tyre, dhe shpesh në jetojnë me dëshira më tepër se sa me realitete. Jemi në studio për të folur për këtë temë që e asim ku donë për tavolina, në shtëpi, në për telefona, se ka dhe vajza që flasin shumë për telefona dhe meshkuj, me njëri tjetër, hëmo, çfarë të tha, hëmo, se të thash ishte një Luan. Okej, okay, jemi në studio me Juli Ristanin, gazetare Top Channel, Liza Gjiga, astrologe, Akil Pano, pastor, dhe Alfred Sago, konspiracionisti më i famshëm në Shqipëri, në Ballkan dhe në gjërë.
Ju falenderoj shumë që keni ardhur dhe keni gjetur kohën të jeni pjesë e këtij diskutimi, se nuk doja ta quaja debat. A mendoni se duke parë këtë material shqiptarët shtyr nga ajo monotonia, nga ngarkesat e shumta, po shkojnë sa vjen dhe shkojnë më shumë tek fallxhoret, që të shohin fatin dhe mund të paguajnë një shumë sado e madhe qoftë ajo për të zbuluar fatin. Jo, nuk e mendoj kështu. Nuk e mendon? Po si e mendon? Faleminderit për ftesën. Njëherë është kënaqësi të jemi me ju. Dhe do ndajmë këto minuta me ju. Nuk e mendoj kështu, sepse ai mendimi magjik ka ekzistuar dhe do ekzistojë sa kohë të jetë njerëzimi. Dhe të mos harrojmë që edhe para viteve 90, Romeo, nëna tona apo kushërirat shkonin dhe i drejtoheshin letrave tarot, shkonin drejtoheshin filxhanit, shikonin sepse ushqehet ai mendimi magjik. Kush nga ne këtu, nga ne në panel dhe nga zonjat e nderuara të publikut, nuk ka një njeri për shembull që po pret për të fejuar apo për të martuar, apo për të lindur një fëmijë, apo ka një dështruar që është kjo mania e diturit, kush mendimi magjik, se duhet ta dinë fatin dhe pse duhet ta parashikojnë. Mund të paguajnë çdo gjë vetëm të din fatin e tyre. Është mendimi magjik të njeriu që do të di pak të zbuloj, të pas zbulushmen në fakt. Por që argëtohet me atë. Unë them që është një formë argëtimi sepse në fakt horoskopi mas më del asnjëherë. Po? Jo. Sa gjëna. Jo, unë e besoj që si del horoskopi. Sepse? Sepse nuk e di çfarë horoskopi ka. Sepse nuk e di çfarë horoskopi ka. Se këtu është trajtuar shumë gabim. Gafore është shenja zodiakale, zonjë. Po. Horoskopi nga vetë fjala. Horoskop, ora në të cilën ti ke lindur, e dini zonj? E di në orën 10 të mëngjesit. Atëherë duhet të gjesh horoskopin në vëmjet një harte. A paguash ti për këtë informacion që po jep? Unë them që mos ta humbasim minutazhin. Unë jap shumë Dorean, jam shigjetari dhe shkëlqej nga Doreani. Okej. Mendoj kam ardhur ndoshta në këtë botë për të ndihmuar dhe njerëzit. Okej, që do të jam mendimin e pastorit. Dhe kjo gjë më pëlqen shumë. Për këtë deklaratë të astrologës tonë. Jo, shikoni, ne po trajtojmë sot të mbrëmje diçka që në fakt përgjatë gjithë historisë njerëzimit është trajtuar nga njerëz mendimit, nga bota filozofisë, nga astrolog, nga magjistar, nga fallxhor. Në religionin monoteist, përfshirë këtu krishterimin, judaizmin dhe islamin, okay. Parashikimi i fallit, shkuarët tek magjistaret, fallxhorët, dhe ose tek vendet e shoqëruara, vendet e mira, është rreptësisht e ndaluar. Por shikoni, ju të dy jeni binjak, apo? Po. E megjithë këtë jeni dy persona, megjithëse keni lindur në të njëjtën ditë. Po, jemi dy persona. Keni lindur nga njëta nën. Së vërtet. Jeni dy persona krejt ndryshëm nga njëri tjetri. Do të thënë pak a shumë, pas do të ndjasë, do të ndjasë dakord jemi bash se çam unë do. Tani si mundet ju, për shkak se i përkisni të njëjtës shenjë, po, të keni të njëjtin fat. Nuk e di çfarë do të përgjigjë Liza? Zonja Liza? Këtu, tani desha të bëja një pyetje tjetër. Nëse ne për shembull i përgjigjemi krijuesit ajo e kjo, këta njerëz nuk janë të krijuesit, domethënë cilët njerëz? Këta njerëz që bëjnë parashikime, që shikojnë yjet, që janë shkencëtar, që janë nuk janë të krijuesit, këta njerëz. Ku i gjetën këtë mendje këta? Lejonit ju shpjegoj. Të gjithë ne, krijesa jemi të krijuar nga krijuesi. Liza ti beson Zot? Të gjithë ne kemi një krijues. Të gjithë ne kemi një krijues, por ky krijuesi e zbulon dhe manifeston veten e tij përmes librave të shenjtë, se si njeriu duhet ta kërkojë vullnetin e tij. Okej. Dhe në të njëjtën kohë, ai zbulon tek këto libra të shenjtë, që ta kërkosh vullnetin e Zotit, fatin tënd tek mediumet, tek fallxhorët, tek magjistarët, por qoftë tek yjet, është një nga mëkatet e rënda në botën e besimit. Po ata që ushtrojnë këtë si profesion në këtë rast, zonja Liza? Nëse ky është mëkat. Unë jam astrologe, kam studiuar për këtë. Tani këto shkrime nga dolëm, po të ishin kaq të ndaluara, pse do të thosë ne kemi parë te hoxhallar mashtrues. Do doja të dija pak. Kemi parë hoxhallar mashtrues, kemi parë te priftërim mashtrues. Gjithandej dhe kështu me shtu. Ne nuk po flasim për individin, ne dëgjojmë pak Alfredin. Po Alfred, energji beson jam. Do të flasim Alfred, sepse Alfredi nuk ka fol fare. Ne vetëm një fjalë tamë të mbyllë. Po kemi energji, ja ta mbyllim. Energji besoni. Po flas për dy shkolla. Që të ndjen zëvna kur diçka nuk po shkon keq dhe thua. Si, aksidente e ashtu, si, nuk ekziston energia. Energia ekziston tani, në që se doni të kornizohemi, d'akord, po që është një gjë që ne dim shumë mirë që do flasim dhe s'po i besojmë as vetë. Po dëgjon vetëm pjesën vokale, po nuk po kupton çfarë jam duke thënë. Nuk po them që nuk ekziston energia. Madje unë shkova shumë më thellë dhe thashë që ekzistojnë dhe ëngjët, ekzistojnë dhe demonët.
për te këtyre ndjesive të cilat janë të afektuara nga këto, nga këto entitete shpirtërore që ne na rrethojnë. Por un po flas në këtë mbrëmje duke zbuluar dy shkolla të ndryshme të mendimit, shkollën klerikale teologjike dhe dimensionin e botës së magjisë, botës së fallit, botës së fatit, të cilat të dy këto botë janë krejt në antitezë me njëra tjetrën. Dhe në shkollën e filozofisë, unë jam pedagog. Si ndjekin njerëzit pse priren kaq shumë të rinjtë? Sikur të japim një përgjigje Alfredi Dashur. Që krishterimi, muslimanizmi kanë 2000 vjet. Atëherë pse? Sepse ka priren të rinjtë. Sepse ka humbur rrugën dhe kërkojnë të gjejnë rrugën. Dhe në vend që ta gjej tek gjithë rrugë humbur që kanë këta. Në vend që ta gjej tek astrologjia që e para dhe ja pren këta. Në vend që ta gjej tek ishte para astrologjia krijuesi dhe tek fjala që i dërgon njerëzve. Ka qenë zonja Liza që ne para dhe pastaj do ikisha. Zonja Liza po thotë që astrologjia ka qenë përpara, përpara gjithë këtyre. Patjetër, patjetër. Përpara çdo gjëje ka qenë astrologjia. Jo përpara çdo gjëje, përpara çdo gjëje ka qenë astrologjia dhe ti e di shumë mirë, ke lexuar, studiuar dhe ti njeh shumë. Duhet kujdesemi që edhe ato nocionet që përdorim ti përdorim sakt. Okay. Për para çdo gjëje, për para gjithçkaje, ka qenë Zoti, është Zoti. Mirë, nuk atë e lam në tu. Ju doni të thoni që astrologjia, fillimet e saj, ne i gjejmë në Egjiptin e lashtë, për para qirimit të Mojsiut. Grekët e lashtë. Roma e lashtë është më pas Egjiptit lashtë. Dhe tek perandoria e Asirianve, tek vëndet të ndryshmet që ne i studiojmë në antikitet. Dhe nuk po mohon askush këtë gjë, por unë po ju them që ekziston një botë okulte, obskure, e dimensionit shpirtëror që na rrethon dhe na mbështjell. Ka të bëjë me energjinë. Zoti i fton njerëzit në dritë. Dhe kjo dritë dhe kjo e vërtetë, të cilën ai e shkruan nëpërmjet profetëve dhe nëpërmjet njerëzve të cilët ai zgjodhi për ta shkruar fjalën e tij, synon që ti drejtoj njerëzit tek e vërteta dhe ti çlirojë nga çfarë? Nga obsesionet, nga varësitë, edhe sociologu i njohur që dëgjuat të ka njerëz që thonë që besimet shfrytëzojnë njerëzve në një moment të dobët, i shfrytëzojnë dhe i marrin i joshin pastaj për të folur dhe për t'i doktrinuar. Për shkak, pse mos të themi edhe këtë? Se po e kanalizoni energjinë, po thoni janë forca obskure. Po se janë të errta. Askush po ju pengon. Shka që bukur energjia, pse duhet t'i jepni ta ta damkosni me, jo, kjo është obskure, është errët dhe po flas, forcat religjioze shiko, pasta janë... Unë po flas në emrat përveçëm, po unë po flas nga pozicioni i një pastori. Unë nuk mendoj që toka është rumbullaket ashtu si që mendojnë astrologët dhe yjet janë ashtu si që thonë, këta. Por si unë mendoj dhe yjet kanë atë fuqinë e tyre. Por unë mendoj që toka është e futur në një firmament në një kube, dhe ato yjet nuk janë vetëm sa generator të fuqishëm dritash, dhe ka vetëm një diell dhe një anë të ndriçoj natën dhe dielli të ndriçoj ditën, madje ana është vendosur shumë vonë. Si laboratori i CERN-it po thoni. Gjithë kubeja rutullohet. Dhe nuk ka planet. Aty jetojmë ne tani. Aty Zoti ku është tani? Si? Zoti Alfred? Tani? Nuk të kuptoj. Zoti ku është tani? Zoti qëndron mbi të gjitha, të gjithë në kërkim të Zotit janë. Okej, okay, mirë, jam në kërkim të Edeas, Edea, të lutem. Hajde më të kam. Sweet dreams are made of ease. Who am I to disagree? Travel the world and the seven seas. Everybody's looking. Jemi me Bioskalin. Bioskalin ndalon rënjën e flokëve dhe nxit daljen e flokëve të reja. Bioskalin me tre linja. Linja e jeshile e cila është për gjithë, linja e zezë është vetëm për djem, ndërsa linja roz është vetëm për gratë mbi 45 vjeç. Bioskalin
Përdoret për rivitalizim të menjëhershëm të flokëve dhe është trajneri më i mirë i flokëve tuaj. 100% efikas për flokun tuaj. E nxit në mënyrë fantastike. Bioskalin, faleminderit që më shtesni emisionin më lër të flas. Fantastik, Bioskalin. E kemi provuar vetë, e, se nuk reklamojnë gjëra pa i provuar. Unë kryam në studio me këtë panel kaq interesant që energjia këtu nga njëra anë vjen kështu. Ndjeni energjinë, ndjeni? Ndjeni energjinë? Ndjej. Çfarë energjie ka mund të duket më aftuar? Energji pozitive. Dua përgjigjen e zonjës Sisa. Pozitive energjinë. Si? Për desa mblet njerëz dhe kërkon që të aspirosh më shumë, do të thotë ti kërkon edhe je në kërkim të energjisë pozitive. A është i suksesshëm Romeo? A jam i suksesshëm? Me vajzat, me vajzat. Ajo varet. Ajo varet. Virgjëresht është një shtaton 95-a. Mund tjetë dhe mund mos jetë, se është shumë zvarritës në biseda. Një, o, bo, bo, ja ke gjithë në kokë. Ja ke gjithë në kokë. Ja ke gjithë në kokë, po, virgjëresht. O, bo, bo, sa te ka një dhini. Po, ku na merë njëri në moj motër. Nuk është ajo. Një, o, këtë të po, ja jote nuk më baron kur. Si? Po, ja jote nuk më baron kur. Po, kam i poti gjatë, që vërtet. Këta, në gjithë Tre skenare? Tre skenare rezervë, janë në detajistë, tërë natër mende e ju punon një pun të kemë për të berë, a do të abidota, a do të kemë për Po deri të anja Alfreti, si kështë e ledzoj e Roskopë. Virgjëresha thot, unë analizoj. Po. Unë analizoj, deri në detaj. Por vendimin e ka shumë të vështirë. Po, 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 e ka shumë të vështirë. Nuk në ndam fleksioni, standam fleksioni, po. Në fund vit, tani përsa i përket pyetjes së parë, s'mund ta lë pa përgjigje, po e ndjej energjinë këtu dhe që kulmon me zotin Cako. Ndërsa bëra një eksperiment. Tani unë besoj horoskopin, nëse më argëton, edhe dua ta lexoj atë gjë. Dua të argëtoj mendjen time në këtë kohë kaq të shpejtë, të mbushur me stres, të mbushur me 100 pikë pyetje, një pyetje pasiguri. Një pyetje kisha, pse nuk luam ping pong për t'u argëtuar? Sepse kshu e dua. Nuk dua, e kanalizoj unë energjinë time. Nuk po, ç'është kjo mënyrë argëtimi me dikush tjetër? Dhe bëra një eksperiment. Mos e thua këtë farsë, dhe më dhënë, dhe nuk është e vërtet kjo që thua? Cila pjesë? Këto që pëfletë. Unë këshu e ndjejë. Ndërsa unë them që janë të vërtet ati gjitha. Atëre po të them diçka tjetër, nuk do të para përgjegjësi. Jo, absolutisht, për një bisedë të lirë. Nga ascendenti në orë. Atëre, di gjo këto. Gaforja një që vjen e para nga këta. Virgjëresha, më falë, shigjetari 2 dhe brisjapi 3 janë në besimin më të madhë të mundshëm. Në që se të gjithë ne i kemi me dyshime, këto tre shënja janë kokë këput në besimet e tyre. Nuk i besoj nuk besojmë neve apo i besoni shumë? I besojmë të shkretë. Jashtë mase. Është e beson. Është e gjallë. Okej. Në çfarë kuptimi? Në çfarë kuptimi? Në besim. Kemi një besim të verbër. Liza, do të thon, si gjetari. Kemi një besim të verbër neve. Gaforia dhe Bricapi çfarë bëjnë? Ja, veshë gjetari, kanë besim të verbër. Te gjërat. Të gjërat, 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 Po cila teste me njerëzit? Po cila shenja besojnë pak? Hajde, hajde të gjej diçka unë. Shenja që besojnë pak. Pastor çfarë shenje? Ja të na bëj një zanjë. Kemi binjakë. Pastor çfarë shenje? Që janë hidhu hidhu. Nuk besoj fare tek shenjat. Po çfarë shenje je u bur? Çfarë muaj je? Çfarë muaj je? Po mirë, hë kur ke lind? Jo, pra nuk ka lind asnjëherë. Si ska lind asnjëherë? Peshqit janë shenja që besojnë kur ke lind, nuk është mëkat. Kur ke lindur? Dëgjoni çfarë po ju them. Nuk vjen viktimë astrologjisë apo. Duhet të filloj pastorit se thash se unë kam vështirë ta ndërpres. Problemi është ky që nuk mund të kërkoni mua shenjën sepse unë jo, nuk besoj fare tek kur ke lindur. Kur e beson ditë lindjen? Madje zonja që kur e beson ditë lindjen? Ma do ta them, do ta them. Madje zonja që arktohet duke pa letrat, unë i them që është mirë që arktohet duke lexuar një libër. Është më mirë që të arktohet duke pa ndoshta një film. Sigurisht zoti Pano, edhe atë nuk e lëmë pas dore, pa tjetër. Sepse është sigurisht shoku Pano, dhe atë bëjmë. Edhe atë bëjmë shoku Pano. Atë mos e li pas dore. Por në mendjen time ka vend edhe për pak argëtim, dhe atë zgjedhu se si dhe dhe për sa të bëjmë dhe atë bëjmë. Zoti Pano po thotë do të bëjmë. Sigurisht nuk e lexoni dhe ndonjë libër sikur neve jemi këtu. Më fal pak si ky libër i këtu i bardh. Ploç edhe tani do ta mbushim këtë. Mos bëj pak reklam se është libri më gjë. Kështu që ai sa që pretendoj e paske po. Sponsorin se
Kështu që nuk krijoj një formë argëtimi dhe nuk krijoj njerëz që të më diktoj se si do të argëtohem. Patjetër, tani që keni lirin, gjithë lirin dhe gjithë do të lënë njerëz të flasë. Tani që po e shikoj ashtu fat bukur. Gazetë, po kjo është çdo gjë është energji. Po, është gjë e energji. Jemi me Selinë Partisë Energjisë, jemi dhe me anë të tjerë që beson tek gjëra më të mëdha se energjia. Tani duhet të mbajmë se cilja të koston e vetë. Pyet pastor, pastor, çfarë ditëlindje e pastor? Në emër të Zotit dhe në emër të besimit. Patjetër. Pastaj do thoni juve, po kemi dhe gjuetin e shtrigave në vitet 1960 pastaj. Ju punoni në top, apo jo? Po më li të flasë të lutëm. Tani, pastor, që ta bëjmë pak më të lezesh me bisedë. Po thoja, me sa ka vajtë shmimi të aty një 21, do atë merë një apartament. Metri 4 orë. Jo, se s'ka lidhje fare, që të që të ndrojnë pak. Që të ndrojnë pak. Që të ndrojnë pak. Zoti pastor, qëfar ditë linje e një? Unë kam lindur në Tiran. A, sa lezeqë. Refuzon të apë, po. Pasaportizimi, po. Se gjej si papitet të refuzosht. Po, jo, a them dhe një herë, që absolutisht nuk besoj të kë astrologjia dhe tek... Ume do atë dhja të shashin e një të po. Në mojnë shkurt, qëfar është pastori? O varet, se mund tjetë edhe peshqit. Qa ditë o pastor sa të vështirë? Mund tjetë edhe peshqit. Një vratë e të vetë mojnë shkurt. Ujor ose peshqit. Pa. Oke, qaj, ujor ose peshqit. Në tëtë shkurt kam rinë. Në tëtë shkurt. Eshtë ujor. Pastori? Jo, është peshqit. Peshqit, peshqit, si është peshqit. Si është peshqit. I dytëzuar. Të tipit? Peshqit, themi. Janë dy. Peshqit. Më falni. Pra, këtë jetë e të logikë. Batë në mamë nga që përshurit. E balancë, rebina. Êshtë të edhe kumër, ka, e personalitetit tim. Êshtë, po të që nuk është i dyzuar. Logon e ka unë besoj, peshqit. Bashorten time, smijet e mi. Unë besoj. Tjetër, Liza, tjetër, se nuk do të ditem e të parën. Nuk do të ditem e të parën. Tjetër, karakteristik, tjetër. O do fshijet, detyrimisht. Edhe një biset, si kjo sot, mja. Unë jam i vetëmi që dali pa dyzuar këtu. Po kështë, kështë dhe të tëndi? Në konë që arrinë të një pikë që e duan fort, që ti kam të një tjetër. I kam të një tjetër. E kuptove ku je. Dhe të më nuk ta besoj. Unë jo njerë. Qiro. Edhe unë nuk e besoj. A shumë se nuk beson ti, për shumë që ti avrësh ditë lindjen. Atëre si të më përshua për vete. Unë e shikoj, jo, unë e tregoj ditë lindjen. Po, pa, të rëmë. Me si e tregoj, të lutëm ne ka i shumë ti sigur. Jo, jo, doja që brinde biseda në impik. Që ju të kërkoni si që kërkua, në fakt. O, pa strategia. Është krejt e kundër e personalitetit tim. Shiko, jeni delikat, jeni delikat, jeni shumë delikat, jeni shumë të ndjeshëm, jeni shumë të dashur, jeni shumë të mirë. O, fjallë të bukra për pastori. Ate bukra. E në lisa që të të shala, shala po këmë pastori, shala po këmë. U mendoj që... Jeni shumë të lidu me lekun. Ake pun, ake pun. Jeni lidu me lekun. As kam bine fare. Dhe jam besimtarë. Jo, jo, pjashtu, dhe jam vitera. Shte kanë pesh. Gjitë kanë përshikime, nga gjithë bërë. Oke, mirë, dakord. Për të folë pak për njerëzi që duan të din atë të panjohërën. A ka njeri u aftësi të parashikoj të ardhmen? Alfred dhe pastor? Të të tregoj unë një historit bukur të ta ilustrojtë, nga lafësia. Aleksandri Madhë, kur unë njësë për në lindje për të pushtuar, kishtet sa astrologë me veta. Ka dhe Putini dhe ndërko këta i këshin thënë që ti do fitosh mirë po nga që tradita e popove tam të lasht i lirve ishte shumë e lidhur me këto pitit këto të që parashikonin fatin ishin disa pryftëresha ka pasur në Tomor ka pasur edhe në disa vendet tira në Greqin e lasht këtë thatë do këthejmë këtu të apjus dhe kurve në aty ato ishin ditë pushimi po hanin ushim ato dhe kyri dhe këto i thanë sot nuk parashikojmë edhe Aleksandri ishe 19 vjetë një të zanë pas leckave atë kush parashikon nga ju unë qohi dhe ajda tje ke dhoma më tuaj fatin dhe i thot kjo
S'kam qërë të bëjë, thotë tyre që kishtë afrë, kështë nga i po përbalushëm. S'ka nevoj ma the fatin, i tha, se po i ki tha. Se i dha kështë. Edhe unë njështë për në betet. Kurse Galileo ka pas një shprehje të bukur. Edhe një lule kur këputet, thështë i dhem një ylli. Do me thënë... Po, është një jetë. A ka fuqi njeriu të parashikoj të ardhmen po apo jo, pastor? Pa tjetër që ka, po jo nga vetja. Ka? Kjo fuqi, po. Kjo fuqi nuk vjen nga vetja, nuk vjen nga dimensioni i intelektit, nga dimensioni i materialisti i jetës që e mështjeve e rrethon. Por vjen nga ato entitete shpirtërore që vinë, që ne na rrethon dhe nuk i shohim. Pra, ka dy burime të cilat frymëzojnë njeriu. Ose është Zoti, dhe engjit, ose është djalli dhe engjit e ti të rënd që janë demonët. Tani, në testamentin e vjetër të Biblës, të këfet monoteiste po flasim, ishin individ caktuar të si të Zoti i përdori në mënyrë hyjnore profetet, që të parathonin, të flisnin atë mesaj, pra tishin një loj orakulli, për të komunikuar atë mesaj që Zoti donte të komunikon të një popullit caktuar, një familje caktuar, apo një individit caktuar. Koa nuk ekziston. Koa është një pikturë e madhe, një tablo dhe çdo gjë është definuar. Dhe ne që jemi këtu, është shkruar diku dhe është parathen dhe nuk jemi rastësisht për shkak të vullnetit tonë. Dhe këtë kohën e të ardhme nuk jemi në gjendje ta shikojmë, kurse demonët e shikojnë, engjët e shikojnë. Por në qoftë se ti bie në kontakt me demonët, ai të udhëzon për keq, të bësh gjëra të këqija. Qoftë ti arrin nëpërmjet shkencës së magjisë, që është shkencë shumë e vështirë, ty ish në komunikim me engjët, ai të mëson për mirë dhe ti bëhesh një profet. Tashi, se u vratë Zolano Bruna, se u vratë Zolano Bruna për tokën e rumbullakit, se toka është e rumbullakit, ku e ka të Zolano Bruna? Ma thonë një band, se unë i kam botuar 800 paqe monografinë. Po tani edhe njëse kemi parë së ndërbeu, në me gjitha të janë faktet, janë lojdëna, që vinë dheri në vitin 2023, vinë me elementet të tila. Apo do të të gjoj gjatëskin të. Shiko, mund tjetë e dhe vërtet a në që të një, kam botuar 800 paqe monografinë të Giordano Bruno. Asë të vend nuk ka toka të rëmbullak. Vetëm për magji është dënuar nga Vatikani. Sepse ishte me Laktantusin dhe me Egjiptin e vjetër dhe që të futesh e magjia. Cili është parashikimi i radhës i Nostradamusit? Po mirë me të shikë. Për Nostradamusin nuk mund të flasë të torës edhe... Jo, jo, po flisim për parashikimin e Nostradamusit, po flisim për... Fredi bërë një parantes shumë bukur. Për fuqit e... Egzistojnë në bot, pra këto demon ose frymëra familjare, që njojnë jetën, veprimtarinë dhe historikun e familjeve të caktuara. Sepse këto shpirtrat të cilat enden në bot, janë këtu për para se ne të lindim, për para se ne të vim të bot. Dhe njojnë historinë e gjyshit, stërgjyshit, babajt, halës, gjajës, tezes, dhe në momentet caktuara, kur ti shkon të një falxhor, ka raste që këto frymëra familjare, apo këto demon, hynë në veprim, dhe të regojnë disa të vërtetat dhe cilat i njojnë, sepse kanë qënë në këtë bot, për para nesh. Dhe njojnë historinë e gjyshit, apo të babajt, apo të halës. Po të ardhmen. Dhe duke u njësur nga këto detaj dhe specifika të së shkuarës, ne të tja përgjie, të së shkuarës, ata janë në gjeni që të parashtrojnë një loj prognoze mbi të ardhmen që nuk është realitet. Sepse djali nuk mund të njojnë të ardhmen. Demonët e ferit nuk mund të njojnë të ardhmen. Vetëm Zoti është në gjeni që të njojnë të ardhmen e njeriut, dhe Zoti jo pa qëllim nuk na tregon të ardhmen, detajat që lidhe me jetën tonë, sepse a i dëshiron që të naftoj, që ne të hymë një mardhënje personale me të, dhe së bashku të mund të ndërtojmë fatin tonë, në për një vullnetit tonë të tjerë, në për një dashuris, në për një përkushtimit, përgjësi, marjes, e tjerë. Pra është një fushë shumë e minuar kjo ishtë. Donald, ju mendoni se në qovë se parashikoj fati Steve Jobs nuk do punëson të dy magistrica dhe tja gjbënin kancerin nga i cili vdicë? Njëna njërëzit më të pasur të botës? E dip se ka vdekur Steve Jobs? Vetëm se s'njojti rushdi metalin. Po të kishë njojti rushdi metalin, ta garantoj. Po të kishë njojti rushdi metalin me 10.000 euro do i shëruar. Kupton? Doktorin të. Jo nga ata me bluzat barda me ato stetoskop. Jam doktor. Atë gjazë janë ata, polita. 90%, 10% janë. Nuk e që për rushdi metala, armatën e mjekve dhe shkencën. Rushdi, të përshëndesim. Janë alternative, po, dhe se kuptoj pse jeni oj bardo e zezë. 100 vjetë është kjo mjekësia që do ti. Kurse ajo rushdi u të është miliona vjetë. Po ju nuk e dini. A e kanë shqiptarët shpresën e fundit tek astrologia? Tek horoskopi? Se di. Unë them nga jo që shikojnë në teren shpresa ka vdekur. Me gjithë se vdese fundit, e?
Po, këtu ka vdekur fare. Ka vdekur dhe shtresa. Ka vdekur shtresa. Pastor, si mendon? Mendoj që... Mendoj që... Ja, nuk i shpresa, referojnë. Shpresa e fundit që kemi është tek Zoti dhe tek përgjegjësimarrja. Okay. Ata shqiptarë cilët vjenë jetojnë këtu, në Shqipëri, duhet marrin përgjegjësi dhe duhet angazhohen për të bërë një ndryshim signifikativ, kuptim plot për jetën e tyre, për aq kohë sa kanë vendosur të jetojnë këtu. Dhe për pasardhin e tyre, për fëmijët dhe për niprit e tyre. Sepse në fund të ditës, ne duhet kuptojmë këtë që në këtë botë, ashtu si hymë, ashtu dhe do të dalim prej saj. Jobi në librin e tij të vjetër në Bibël thotë, lakuriqë të dola nga barku i nënës time, dhe lakuriqë do të këthejmë sot prapë. Shumë më burë, shumë më burë. Do të ati bëja dhe Fredit një pyetje të fundit. A thot astrologia gjëra të përgjithshme që të gjithë të gjenë veten? Shiko, unë mendoj që në përgjithësi tipet e njerëzve përshtaten me astrologjinë, po shpeshherë njerëzit janë dualistë. Ashtu si dhe shtetet, për shembull. Shtetet, për shembull, me gjeopolitikën, që është politika që bëhet nëpërmjet shërbimeve sekrete dhe parave, dhe diplomacia. Diplomacia është karta e karameles që mbështjell gjeopolitikën, karamele brenda, ose me elm ose të ëmbël. Për shembull, grekët, kur vinë këtu ke ne, thonë, jemi popull i vlezur, ne jemi kështu, jemi ashtu. Kurse, kjo është diplomacia. Edhe ky është ascendenti në i ngjashëm, domethënë, në astrologji. Ne edhe kur ju paraqitemi njerëzve, bëjmë diplomaci, se nuk mund t'i flasim tjetrit ne çfarë mendojmë. Kupton, të them unë ty Donald, mua s'më pëlqen ti e kot të kështu. Po unë do të them për shembull që Donald, unë ty për ty kam patur simpati në Big Brother, megjithëse unë s'kam pasur fare për ty, po për shembull. Po mua më pëlqen, mua më pëlqen më mirë njëri si çesë sa po. Ky është ascendenti, kupton? Domethënë njerëzit janë dualist. Po unë mendoj që në përgjithësi pjesa më e madhe e njerëzve ngjasin shumë me ato që ju përcakton horoskopi nga tipi tyra. Është një pjesë tjetër që lidhet me astrologjinë, që quhet sinoastrologji, që ka të bëjë me marrëdhëniet mes dy njerëzve. Edhe kjo është një shkencë tjetër më vete që për shembull ti mund të studiosh pse ne dy për shembull mund të bëhemi shumë shok të ngushtë për një kohë të gjatë, ose pse ne, për shembull, në punë, ku jemi të lidhur, urremi që momentin e parë. Ne nuk e duam njëri tjetrin dhe kush janë këto shkaqe. Nëpërmjet kësaj shkence je në gjendje ta zbulosh edhe. Unë besoj që është shkencë dhe unë besoj në thelb ke astrologjia. Okay. Pastaj, dakor. Jan edhe numrat ato që krijojnë këta. Edhe numerologjia është tjetër gjë. Jan okay, mirë. Numrat. Ne për numrat. Da janë datat, okay. Datat janë data, patjetër. Që krijon një energji të jashtëzakonshme, nëse përshtatet apo nuk përshtatet. Edhe numerologjia, më thuaj mua një datë lindje të ta bëj numerologjinë të them çfarë tipje më një herë. 62/2019. Kush doj t'ia them ti ke këto karakteristika dhe po mos i ke. Po, një urdhër të gjithë, të gjithë i ke të ndjeshëm. Një pyetje shtrove. Dale. Ti ku situata? Ça, dali çepa ça, ça? 71? Po, 19.2. Mirë, vazhdo një se do të të bëjë unë. Do të vi zarfi në shpirë. Ti e ke numerologjinë në bazë, rënjën e ke 5. Pesa, shikojnë që përfytyrojë si shkruhet pesa, jo më kotë janë ato numra, janë të ardhur, nuk i kemi shpikur ne. Po, pesa është numër një mirë aplikesh. Pesa është e apur dhe nga e shkuara, është e apur dhe nga e artmja. Ti e një njeri mëndi apur, që nga ato që ke lexuar, asnjëherë nuk refuzon ndonjë gjë, i pranon në mendjen tënde, por njëkohësisht kërkon për gjëra të reja. Kupton? Okej, Miriam. Zërma jesh shumë mirë. Numerologjia është e pagabushme. Nuk është e pagabushme, por unë mendoj Romeo se ne duhet të bëjmë një temë tjetër tu në më lër të flas për magjinë edhe për to numerologjinë, ose ngatëron magjinë, numerologjinë. Jo, prandaj doja ta ngatërroj. Okej, do falenderoj të ftuar sepse vati shumë vonë Romeo. Po e di, zonja Liza mori një astrolabs dhe një. Jo, do t'ja bëja atë, domethënë që e, po mbaroj Alfredi para. Këtu bëre 29. Oke, do e bësh paktimin të lutam. Suno, 2 kg mjalt. 1995. 1995, prit një sekondë tani. 1995. Çfarë numri kam unë? Po, po regjia 95 nga më lirë. Po ju po vdisni të merrni vesh. Jo, jo. E lexuat horoskopin sot? Pastor, të më falës që më ndihet të lutem. Ju tregon që je djalë kreativ. Po. O mban dhe mistik brenda vetes tënde. Të pëlqejnë shumë mistik, e misterioz. Mistik, okay. Je shumë misterioz. Po të dy i bie. Të dy çuna. Un po flas për datën, pikërisht nuk e di. Po në një datë kanë lindur ata, të pëlqejnë shumë ftimet. Po je shumë kreativ. Po.
dhe lufton për kreativitetin tënd. Se bie, dhe bie rahat, gjëra të bien shumë rahat. Çdo kush do dëgjon. Ama më rahat është një tjetër. Është numër tre kurse. Numër misterioz. Prandaj bëra fare rëndë ta të pyet një. Prandaj bëra Alfredi. A thot astrologjia atë që ne duam të dëgjojmë apo jo? Okej, mirë. Ne falenderojmë të ftuarit, panelistët tanë të nderuar. Falenderojmë pastorin Alfredin, Lizën Julin dhe ne na duhet ta mbyllim këtë pjesë. Ne do shihemi bashkë në pjesën e tretë të emisionit, por me çfarë? Ne do shihemi në pjesën e tretë të emisionit, jemi me Olta Gixharin. Por para se të kalojmë pjesën e tretë të emisionit, do na mbani dhe ne të lutem si? Do na mbani dhe ne me të shoku Sabiani, shoku Sabiani, Sabiani doli, nuk po shoku i Sabianit, por në këtë Big Brother isha me Olta. Okej, po mirë, mund të pim një kafe pasaj. Mendoja që do fiton. Çfarë ha për mëngjes? Ja tregojmë te publiku. Si gjithë shqiptarët vez. Vez. Po jo thjesht vez. Ku ç'a vezën? Vezën reas. Po atë e dim gjithë. E dim të gjithë dhe të gjithë ata që merren me stërvitje, me palestër, me çfarë do lloj sporti, duhet ta hanë vezën të gjallë, siç ha unë. Po vetëm vezët, po vetëm vezët e mira janë të gjalla. Po nuk ishin të mira, nuk mund t'i hash dot. Unë ha 4-5 vezë të vezë ditë. Dhe vetëm veza reas, nuk është thjesht reklam. 8 nga më të mirat. Okej? Okay? Mund t'i pini, mund t'i ani gjalla, pa pik problemi. Zini vezareas. Sa emocione kam për të pjesë e emisionit, Donald? Ke emocione? Ka emocione. Okay. Kjo pjesë nuk ka përqenë një pjesë normale, sepse eftuara kësaj pjesë është eftuar... Eftohur apo eftuar? Olta Gixhari! Pa, fiskullet dhe njerë, fiskullet dhe njerë! Edhe një? Edhe një, fiskullë. Ua, gratë e publiku në këmë për Olton. Dhe jo vetëm gratë. Falënderit, Olton. Falënderit shumë. Falënderit shumë. Olta, falënderit që na ke ardhur. Olta Gixhari. Vjen, jo të të mbaj këtu se mos nga bje, se duhet të të marrin disa përgjigje. Se kemi ekskluzive, Olten, je okej këtu? Po, jam shumë. Po pëse jemi dhe i duar të rëgjitje të angrojmë, Olten? Shumë mirë, je okej, Olten? Po, jam shumë mirë. Shumë mund diska? Jo, për momentin jo, jam mirë. Jo, je okej, dakord, mirë. Po pëse trajton sigurisht e së murë? Jo, jo, se ndoshta nga që se ka marrë vetën akoma. E dina i që, po dole nga aty... E kuptoni... Të duhet pak rehabilitim. E kuptoni sëmurit sëmurin, thuaj. Po, pra. Të duhet rehabilitim, e onë? Si po ndihesh? Po, qiko, unë kam pak ditë që kam dalë, ndje mirë, ato dy ditë dhe para me zi po mësohesha me disa orare tjera, me rutina tjera, por të them të vërtetën, kam argjuar gjithë kohën me djalin tim,
dhe vazhdoj që ndroj non-stop me atë. Okej, kjo është gjë shumë, shumë e bukur. Okej, edhe, unë po rikthehem në realitetin tim. Por dua të them se është më shumë rëndësi duke qënë se natën e prime-it që unë dola, djali ishte pak i ftohtë, unë qava dhe thashë mbase më ka harruar. Dua të them që pikërisht atë natë që vajta në shtëpi, ai hidhej sipër krevatit, nuk ka fjetur deri në orën 6:30 të mëngjesit dhe thoshte mami, mami, të dua shumë. Bravo, shumë gjë e bukur sepse një dorëzgjidhje shumë e fortë për Olga. Domethënë rikuperimi ishte më i shpejtë se çunë mendoja. Edhe po jam shumë e lumtur. Çfarë na ke bër aty brenda? Te ka pjesa kur ke dal, që është ai takimi me djalin tënd, më merr mamin telefon dhe thot po çaj, jam keq. Përmendimi timi se takimi më emocional që ka ndodhur brenda shtëpisë së Bigut. Po pyetja ime është tjetër. Me burin u çmalle, a kishte ndryshuar ai? A e testove atë? A kishte ndryshuar ai? Në të shkuptim a kishte ndryshuar. A kishte marrë malli atë? A kishte ndryshuar? A ishte ashtu si ti e kishte menduar? A ishte rezistent, moj vajzë? Jo, në me thëmë që në kuptimi mendor. Po. Mendor, në me thëmë, a mund të të përbalon të... Nga mendorja ishte shumë mirë. A i gjete, pyetja ime është tjetër, Donald. A i gjete ashtu si që kishte lënë? Apo më mirë? Sa ti të bërë brënda? Rikuperuam shumë shpejt familjarisht. Sa ti të brënda? Kjo është rikuperuam. Rikuperuam shumë shpejt. Rreth 100 dit? Bravo, pas kanë rikuperuar këtë gjatë. 100 dit, pa 2 dit. 100 pa 2 dit, sa i ke tensioni 100 pa 2 dit? Oke. Ta mendosh 100 dit, pa pasur afër një familjarët, njerëzit e zemrës, është shumë e vështirë. As një lajmë nga ta, as një kontakt, unë kur dola pash gjitho teoritë konspirative. Po jamë se ti ke fol me dorin dhomë në rëfimi da një kotë kjo. Kisha fol shumë herë, o zote madhë. Por do flasim të gjitha këto publiki dashë, do flasim. Diska që doja të dija nga ty, e i momenti par kur u futen në shpi, sepse mua personalist, në momenti par kur janë futen në shpi, shpia më shduk shumë e ullët. Po, e vogët. Atje dhe Bigu flenë në kapanon, duke si kur flenë në qëndër trektare, e kur vajta në shpi më duk shumë shumë. Po, të betonë, më duk shumë e... Êshtë e përte. E kishe këto? Po, është kjo ndjesi që shpia duket shumë e ullët dhe vogël, dhe mua vazhdo më duket rësirë. Kam nevojë të ndez gjithë drita të shpisë. Po, sa aty në Bigë sigur fëtë e dentisti, a shumë drita ke. Po, ato se janë drita, ato janë projektor. Projektor. Ato janë djej, asë drita asë projektor, ato janë djej. Mua, këta janë inside joke që të dy, po bini inside joke. Mua më duke një që të dy e po justifikojni me njëri tjetrin. Aty ishte shumë dritja po në shpirë sirë. Këta një shpikim e fatë. Se ka ka shumë duar trokitje, sa e thoni ju diçka. Sepse i paguaj unë këto njerëzit, pra ndaj ka ka shumë duar trokitje. Se me ndo se ishte duar trokitje reale? Po jo, më që janë të paguar që jetë ja... Pra, i keni paguar që qdo gjithë të thoni, keni një duar trokitje. Po, pra. Gjazit, ja, thuaj diçka tishko si duar trokitje. Thuaj diçka. Ju dua? Pa, ju dua është për... Ju dua është për duar trokitje, orë, të provojnë diçka tjetë. Provo të shash, provo të shash. Jo. Dhe mos e ndërprisni këtë gjë, okej? Olta, shumë e bukur. Kjo të jetë në telefonin e Oltës këshu si video, si zile telefoni. Po, me qënë se ju po bërtisnit në korë, Olta, në Vlorë kishtë dalë dhe një paru. O, Olta, o, pasha, këteu në shpi se bëm shaka. Vlonjatë të tonë që do dali në protest. Po, dhe kam përstupjen, kam përstupjen se janë njëzit e qetsorit. Janë ata qetsorit. E kam dëgjuar unë. Olta, o pasha, këthe unë shpi se bëm shaka? Po, shumë e bukur, i falenderoj shumë vlonjatët, ju dua shumë. Dhe me dojnë që keni përfajsuet shumë të dejnë të aty brënda, si qëtësorit. Ja, filloj kjo, filloj me fushatën i qëtësorit. Jo, unë kam dashur që qëtësorit jetë në finale. Ke dashur? Po, dhe vazhdoj të dua. Mirë, do të shumë që do shkoj? Olta, a the në i moment pëse dola ja futa kotë? Jo. Jo, vendimin e mora e mendova disa dit, them vërtetën 10 dit që fundit, veçanërdisht 10 dit që fundit u këthyë në një vuajtje për mua. Më mori mali ka shumë për djalin dhe për familjen time, po se mos për Amarin, sa e kisha të papërbalushme më, edhe sigur të më thonin që e ketë fituar, që ndro, nuk do që ndroja, edhe sigur të më thonin, ku di unë, dhe okej, do të shkurtojmë 6 majnë, do të bëjmë dhe 2 javë, prap nuk do të qëndroja, e kisha të pa negociushma. Po ti ndojte 100 dit më për 20 dit të tjera? E, po të vjena i limiti, kur mbushet kupa dhe fillon dërdet. Mos thejë Samir bra që dola kur pe rikëthimin e efit aty brënda? Mos bështa kjo bara e të dalurit. Tu letësua?
Athe, a mendove që më mirë që dola se u fut Efi brenda apo? Ëh? Do prap njëtën përgjigje. Okej, më ishte, okej, është një çështje e cila tregon armiqësi të plotë dhe është shumë djallëzore. Po ka këtë bëj me ato setet e pastorit që thatë ajo pjesa tjetër ishte shumë djallëzore. Nuk do kishte fare frikë nga Efi. Si? Nuk do kishe fare frik nga Efi. Bëa për ballon. Okej, vazhdoi. Ajo vazhdon po qesh të dashur miq. Unë do bëj për të qeshur, kjo është ky është një lajm i mirë për mua dhe këta të topit më mbani në punë. Dakor, mirë. Më kanë çuar dhe mesazhe që na ka marrë malli për qeshurën tënde. Kështu që ja, përfitova pak nga rasti. Mirë, jemi në kuadrin e mesazheve gjithë pjesës tënde që ti ke dalë jashtë. Kush është thashë themi më i çuditshëm që ti ke dëgjuar për veten në momentin që dola? Po, prit ta them. Sot shmenda kur e dëgjova. Si ke o zot. Ti din kështu. Wow! Ta se themi më i çmendur që kam dëgjuar. Ai ka qenë që ai çmendur i fare. Është që burri im e ka bler çmimin dhe unë do ta fitoj dhe Top Media e ka ndarë mendjen që do ma japi mua. Okej. Okay. Kishte, domethënë kishte teoria konspirative më e çmendur që kam dëgjuar. Dhe pash që publiku ishte shumë i irrituar për këtë dhe merri shumë keq që unë e kam të dëgjuar, do me thëmë pas ka kaluar këtu një periudhë që mua më kanë urryer shumë, me të dëgjuar e ka? Jo, me ke psikologjike. Jo, me ke psikologjike. E ke psikologjike. Jo, dhe bukra është që, jo, e bukra është që më pas kanë, më pas kërkishin urryer. Më pas kishin kërshkër urryer. Për këtë pjesë, sepse unë pas kërkisha blerë çmimin e madhë. E kishe bler, ë? Po... Dhe për këtë arsye, shikuset kanë qenë shumë të irrituar dhe shumë të natosur me mua. Okej, okay, mirë, thashë themi sakt që ka dalë për ty, okay. me qënë se ti e the vetë, është që ti kishe shumë Mikesh Arbanën, ishe njeri u Isarës, Isara Hoxhës, okay. Dhe gjatë gjithë kohës ti kishe aleat në dhomën e rëfimit. E kupton? Okej. Okay. Kjo ka qënë, do me thëmë. Okay. Situata. Kishe edhe për këtë? Po, kishe edhe një spin lungomare. Po. Po ja, pra, do të them që me gjithë... Ka qenë një video e jotja që ka qarkulluar jashtë, ti futesh e të dhomë e refrimi dhe i thoshe po, po, ja, dhe dy javë do të japi efektin. Efektin, e keni atë... E kemi atë video të plot që ne ta serojmë këtu me Oltën këtë video të famshme dhe gjithë historinë e publikut e ndjekim regjia. Ishin ke shkuptuar shumë gjëra, po do t'i sqarojmë. Po, po patjetër i sqarojmë, e ndjekim video. Dhomën e rrëfimit. Mos duhet të sekretë të thua. I mendove? I mendove apo e si bave ta çon? Je i kënaqur? Po, deri tani po, po pas dy javësh shifet fikse. Po, po, ashtu jetë efekte. Tash i mendova apo s'kam asnjë sekret me gocë. Kjo ka qenë fiks pjesa kur ka dalë audio jashtë, sepse kjo pamje nuk ka dalë në transmitim, thjesht të dëgjuar audio jashtë, sepse ti ke pas mikrofonin e ndezur vajzë. E kam po, e kisha arruar trafikja. Na shpjegoj çfarë është kjo gjëja këtu. Si që arruja shumë shpesh. Po. Tani, unë jam e bindur një që vajzat gratë kudo që ndodhen që po shohin këtë emision, tani e kanë kuptuar për se po flasin. Unë thjesht bëra një botox në ballë. Dhe ajo më thot, afrohu të të shoballit dhe unë afrohem. Dhe i them, pas dy javësh do i shoh efektin. Unë bëra një botox në ballë këtu në mënyrë të pak, do të thënë, të fshehur, le të themi. Sepse mua më ishte tekur që në atë program u plaka shumë. Dhe okay. U bë psikoz. Dhe tash unë këtu jam plakur, po plakem shumë dhe nuk dua të më shtojnë rrudhat. Dhe dua tash të lutem të bëj një botox për ballin. Dhe unë bëra një botox për ballin dhe tani po të më kërkoni të lëviz ballin, ma kërkoni. Po, dale, një sekond, provoj ngri ballin. Po se nuk e vërtetojmë dot të gjë. Jo, këtu ja, prapë bëjtë liga të flasim. Vetëm këtu. Dale? Jo, nuk paske. Ska, nuk paske. Është bërë dru. Jo, çka? Okej. Çka? Çka bërë dru. Çka bërë dru. Okej. Çka për botoksin, ha, pasë botoksin. Që kanë menduar që ishte një bisedë për Kiarën, mos gabohem, sikur që ai e kënaqur që të nxorrëm Kiarën apo doli Kiara. Po për dy javë do të shohim efektin. Po çka kuptimi ka për dy javë do shihja efektin? Tani njerëzit gjykojnë jashtë, ti e di që qimi janë betrakut. Dhe pash një video tjetër që kam dëshirë ta sqaroj. Unë i thoja Dea Michelit që fola dhe me Dorin, edhe nëse dal, i kam thënë që të vitë më marri. Okay. Dhe realisht kam folur me Dorin, po kam folur në kamer. Kam dal në kamer, kur kam qenë në nominim me Kiarën, duke qenë se dhe unë e kisha një dyshim që mund të dilja. Dilja para kamerës dhe i thoja Dorin, zemra ime, këtë të shtun,
ka shumë mundësi që unë të dal nga shtëpia. Të lutem, kudo qofsh, dua të jesh në studio, sepse dua të jesh personi i parë që takoj, nëse eliminohem. Okay. Dhe këtë gjë e kam bërë disa herë në kamerë. Okay. Dhe në një moment i them Deas që nëse dal, unë fola me Dori dhe do të po marrja i. Dori, çfarë të tha Dori? Çfarë përgjigje të jo? Normalisht që jo njerëz. Normalisht jo, sepse kjo e ka thënë në kamerës. Kun, çfarë thome ke qënë? Nëse, unë doja të thoja që... Se tani që unë e lash këtë oqa dorë nga kjo eksperiencë, unë nuk kam asë një arsye... Po daj se mund të futër dhe ti, si që futër këta tjerë. Mund futër Me këto protesta që po ndodhin tani për mua, edhe mund ndodhin, nuk është një qudi e madhe. O, zoti madhe. A do futër se, Olta Gjigjari, për sëri në big, por mëndje madhe, për shumë të ameri vese qëfar bëj jashtë dhe të futeshe me plane. A do të bëj e kishin? Ti thoshe, a e diti kush jam unë, mo? A e diti kush jam unë? A e diti shkohë se kush jam ti? Unë jam... Lërës po të them tani. Nëse, po thoja që unë tani nuk kam asë një argumë, dëmë të asë një arsye të gënjeja, apo të them diçka që nuk ekziston. Dua të them që o njerëz, na të shpi, regulli, disiplina, fshetsia dhe rjedhja e lajmit është zero. Zero. Se në të kundër, unë nuk do kësha marrë këtë vendim. Tirë do më kishin siel djallin aty, ju nuk do kishit marrë vesh gjë dhe unë do vazhdoja rehat deri në ditën e fundit. Pikërisht se nuk ndodhi kur kjo gjë, unë mora vendim, dola sepse më plasi shpirti për çunën. Që që gjithë teoritë konspirative janë... Ok, nuk është se... Gjo, këto janë të gjitha këto fjallë, këto deklarata, këto janë... Sepse ti e dje që do e fitoj atë, apo jo? Ti e dje që Luizi që mbret, apo jo? Sa i natë vjen kur unë ta them ty këtë gjë? Jo, dëgjoj, nuk më vjen natë fare, po unë e di për çfarë jam çuditur. Tani që dola i mora vesh gjitha. Unë jam çuditur se si keni ngritur një lapidar. Ne? Ngrini më shumë brapa edhe parë kemi. Shumë brapa. E kemi te tulla e parë. Ore ngrini Luizit një lapidar. Është tulla e parë, po bëhet mos e bëjmë më. Ne kemi akoma në alçi do ta bëjmë deri në bronz. Do ta bëjmë deri në bronz. Po do ta bëjmë. Çdo lagje. Ti mund të kesh sinat sa duash, ai smi mirë se ti. S'ma beson njëri? As vetë nuk e besove këtë që the. Okej, Romeo është një çmendur patologji. Është një çmendur patologji. Unë do doja të ndalesh sa pak dhe tek diçka që ti thoje Luizit. Që thoje që gjithkohës, kë ka këtu brënda ky o vlla? Kushe mban këtu brënda, kë kam mishë? Ja, dhe gjëmë, dhe gjëmë, dhe gjëmë, lutëm. Kushe man mrena këtë njëri, o zot, kush? Kushe man mrena këtë njëri, o zot, kush? Kushe mbran brënda. Sa bukur e kam thënë. Sepse me ke kishe, dhe pse me Ed Grishaj? Pse pikërisht me të. Po, pra, me ke kishe, dhe pse me Ed Grishaj? Po, se shiko, aty... Po nga që janë shkodranë të dy, thash kushe di janë shoke dhe a i e mbronë dhe... Dhe me thë ti brënda mendojë se a i kishte kra produksionin? Po, dhe jashtë mendonin për mua që unë kisha kra produksionin. Po për ne kush mendonë, mu? Për popullin. Për ne popullin, kush mendonë? As kush? Ju mendoni vetë. Ne mendojë vetë? Ju vjenit, dhe me thënë ju mendoni shumë mirë si ta shkatroni. Po pse, a e mendoj vërtet që ishte, e kishe për Ed Grishën këtë? Po unë thash ta hedhë njërë dali ku dalë. Qëfar pas kërkishin parë? Unë prandaj kam votuar vetëm Luizin, që ta gjithë. Qa ke bërë? Unë prandaj kam votuar vetëm Luizin. Ha? Jo, jo, më qëlloj. Jo, jo, votuar Luizin? Jo, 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 ba. Godite, godite, skaj, se mua nuk më duhet më. Zarfi zi! Zarfi zi! Zarfi zi! Që shkjo dhunë... Zaku! Zaku, fol dhe për burat! Brodhe bura, Zaku! Godite, godite. Ama, sa jo Zaku, një sekundë. I konsistenti me konsistencë të ndë tipa. Ajo Zaku që është feministe. Po si s'me tha një laf të mirë ato tre. Muaj morë të qërë. Po pse nuk ka the, pra, pse nuk ka the. Kur dole, pse nuk ka the, moj Zaku, ta meri të pje një kafe. A, si një femër e fort, bravo të qofë, që përbalon je vetëmja. Ske pas në si kontakt me Zaku? Përbalon gjitha të bura në shpi. A si kontakt me Zaku në fare? Kur dole? Jo. Jo, po... Hape njërë, për kë ke votuar? Ha? Për kë ke votuar? Jo. Jo, jo. Oke. Dëgjo, për ti joni... Produksioni, ndjemi cënuar. Romeo, Romeo... Regia, ndjemi cënuar.
Jo, po këta kafë super na imagjot isha aty për nga, po më kishin bytë në pëshim. Me që se ishin të zhak, unë do doja të sjaroj një situat tjetër që ka ndodhë në momenti që ti ke qënë brënda. Qëfar ka qënë, a i Dori e ka kontaktuar zhak unë njëra për? Qëfar ka qënë a i ma beti që i Dori? As njëherë. Po që ishte a i vojës që i doli zhak unë as njëherë? Pse as njëherë? Po vojës e ku di unë tani, edhe unë mund të them tani që Romeo më kërcënoj. Ha? Mund të të shmëndëm dhe të bravo, dhe ne mund të marim lek, Romeo. Ti ke një stare, ja. Bravo, nice. Një stare. Nice. Edhe best. Po ne të dyshë kemi bërë qita ato strategji. Bravo. Sigurisht në arremëndja. Pikurisht. Po kjo nuk ndryshon asgjë nga fakti që ti je një humse, Olta. Jo, jo, se për shaka tje me mira, je yll drit. Je yll drit, Lora të ka bërë lapidar. Do të dalim atje. Thuaj e pak, thuaj e pak. Olta, Olta, o, baba. Jo, lezoje, dhe unë lezo. Olta, Olta, o, pasak, Theu, shki se bëm shaka. Olta, Olta, o, pasak, Theu, shki se bëm shaka. Olta, Olta, o, pasak, Theu, shki se bëm shaka. Ajta kojmë si një motra tani. Jo, po s'do i kjo. Filmoni, jo, është ati Olta, Romeo. Ja, ja, kështu na e prisht e emision, Romeo. Oke, faleminderit. Faleminderit. Ja, pra i nati. Ja, si bukaj nati femërorë, pra. E ti cili ka qëri momenti që mua më ka përqyër më shumë i odi brënda shpis? Dhe kjo është serioze, është momenti që ti ishe bashkë me Dean, Dean Michel, tek dhoma e te suita. Te suita. Edhe... Qa e deur? Po, ishe pirë pak, se jo e deur. Ishit pirë. Ishit pirë. Ishit pirë pomës. Edhe ishte aji momenti që i thoshe, po, të një pëse të ndihem unë faqë që të dali Kjara, i këse më qatë bëdhë dhe budalit e vudë. E ka qënë momenti që të nashmëndë. Po nëse nashmëndë, nashmëndë. Po nashmëndë e farë. Marë dorën aty, marë djallën edhe t'ikim Tajlanda dhe i këta fitojnë ola qatë trangë. A i ka qënë momenti me bukur jodi. Po ka qënë sepse aty kam folur realisht unë. Dhe se ma mund se ke qënë dru. E kuptop se unë dhe pije shumë Olta. Olta pije shumë Olta. Nuk s'ka më re drejnë. Ama nuk se tuaj këtë gjasë për shaka se marrin seriosisht. Dy herë jam deur brënda shpis. Jam deur shfjale madhe, po që... Që ke që pishë me të kam pirë pak. Po, po një më falë, këj populli shqiptar nuk dhejet asë njerë, nuk vjen asë njerë në qef. E ke gabim, jo. Dume, ka që gabim, ka përë. Jo, që gabim, asë një godë. Asë një godë. Donan, pjesi pak. Pjesi pak, Olten. Po, atër, Olta, ne kemi disa foto këtu. Edhe janë foto. Se mbaruat intervjistën me mua. Jo, jo, do vazhdojmë akoma. Ti do dalësh një javë. Një javë jo. Kemi kohë për një javë. Do xhirojmë për ty. Ai dini që është e para dhe fundit. Intervista që kemi akoma këtu vaj. Është super vajz. Është super super goce. Dua një koment shkurt aty. Fal. Okej. Kemi foton e parë de Amisel. Çfarë komenti ke për këtë vajzën? E para është vajzë shumë inteligjente. Okej. Ftohtësia që ka është armë shumë e fortë aty brenda shtëpisë. Është tip frigoriferi, po. Po jo, e ka armë të fortë. E ka shumë armë të fortë. Dhe unë do doja shumë që Big Brotherin ta fitonte një femër këtë vit. Po që keni këto, mo, dua një finale me femra, dua ta fiton një femër, pse, mo, ba? Ma ndërpreu, ma ndërpreu. Në skaj, në dëshira jote. Do ta presë më tash, po. Ok, do doja shumë që Big Brotherin ta fitonte një femër këtë vit. Ok. Tani... Ok, ok. Kaç? Unë bëj tifo për Dean, për Dean Michelin. Ok, dhe do doja shumë që ta fitonte ajo. Ok. Dakor, Bled Mane. Nuk e njohë shumë pak ndoj një bledi, në fillim iku nga shpia... Iku, po, iku nga shpia si i trëmbur. Unë tani, unë kër isha brënda shpi se thash që bledi iku sepse dinte që s'do t'a kalon të këtë nominim. Dhe nga frika tha unë po iki se s'do t'a ndaj qifte, që ishte një budal iku. Ti nuk mendon që bledi e ka bërë vërtet atës që e la... Tani që dola jashtë, tani që dola jashtë, dhe pash gjithë këtë... Të merë të madhë, këtë, nuk e di, qaj quat, një dashuri ka që madhe, ka ishtë madhe që kam për Luizin, e kuptova tani se pse bledi ka dalë nga shpia. Atëherë. Oke. Me gjitha të, a i tha që duat iki, sepse nuk duat më rikthen këto problemet që kam alkoholin e tjere tjere, se më vin këto veset më rikthen, por pyetja lind që tani që u rikthye prap në shpi. A nuk do të rikthejmë prapë këto problemet me vese? O mos piu jashtë dhe u futë brënda, më. E, në basë. E, në gjithë, në piu, futë. Gjitha të të gjohë, unë të doja farë Krisja për këta. Krisi. E presim farë gjithë të pjesën? Po, do të presim. E, ka me mërte, e presim në montaj, se nuk me përqem farë. Nga një komend, nga një komend, nga një komend, se është fantastike. Po, në fiqin, që amë dinit shumë serios e farë. Jo, jo, është fantastike, një komend. Po, pra, po, pëse s'më kuptuan mua të brënda në shpi?
Mishë. Okej, Holta, në i komendit dhe kanë... Unë bëja këshu batuta që të më thonin një e ligë. Edhe ikni, dhe unë rjatë. Po, ndoshta nuk e ditë kujtja bësh, më. Nuk e ditë kujtja bësh. Po, pra, Kristi, një komend i shkurt. I shkurtër, i shkurt. Duaj, Kristi, që rosë për shumë. Kristi është bërë këshu ta një kote fundit. Po, okej. Shtysat, shtytit, kapem, ku t'kapem. Oke, t'kapem, ku t'kapem, shtysat, shtyt. Oke, qetsori. Kam pas shumë respekt për Kristin në fillim. Nuk e kam atë njëtin respekt për Kristin. Nuk e kja. Oke, tako qetsori? Qetsori në dua shumë në finale dhe uroj shumë që t'kojmë finale. Êshtë super lojtar, ka një humor t'jarë zakon shumë, është i përmbajtu, është babaj shkëllqyër. Kam shumë respekt për qetsori. Oke, Toni qetsorin, kjo ishte Po, Ronaldo, unë e kam thënë që ka qenë një nga banorët që e donë të shumë këtë format, dhe unë do doja që a i zjaste më shumë aty brënda. Për mua, këto kaqja e rikëthimit, për mua, kanë bërë gabimin më të matë që janë rikëthyrë. Vërtet? Pa diskutim. Nuk do t'indikoj për mirë asinë nga ta që u futë? E para, sepse nuk janë lojtarë a ishtë mëndë shurë. Se t'ishin a ishtë mëndë shurë, nuk do ishin eliminuar që në fillim. Po bëjnë shumë keqë se të shbënë herën e parë kër ishin të brish dhe... Kush më shumë dhe kush më pak? Unë nuk e kam parë shumë, e di që nuk ma besoni. Nga e sa ke parë në rjeta sociale, jo të besoj, besoj se ke dalë. Por realisht nuk kam parë shumë, sepse... Se në momenti që ke dalë, zdo ishë prapë me lojnë. Duat të shkuputem totalisht një dhe dyta kemi kuklat në shpi. Normal. Me a e sa ke parë në rjeta sociale, kush pojë përgapimi më të madhë? Solito, kalienta, mi un poquito. Oke, shumë Ma nuk më duket mirë fare, Olta, që kur ka dalë. Si jemi e mirë, jemi lezeqë. Për kaqën, për të kaqën që u rifut, kam të njëti në komend. Të njëti në komend, dakor, Kjara. Edhe për Kjarën, ka bërë gabimin më të madhë që është futur, dhe Perla është batuta e arbrit, që tha gërritja ju këthyë në klarinet. Në melodi dhe thoja. Në melodi. Kjo është fantastika. Mendon dhe ti që së rikëtimi Kjarës e ka bërë pak ma arogante, duke marrë verë së gjithë situatin që është jashtë, është tuar dashuria për Luisin, të Kjara. Si di tani? Jo, ajsa ke parë. Ajsa ke parë ti. Nuk e di po, mi afton që gërima është këtyre në melodi, për mua mi afton dhe ke thënë gjithë shka. Të riri, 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 Luizi, për të kemërë... Qa patë jam? Të kemërë... Të shikome, këto, kjo është gjitarë. Prije, prije këtë ullërimon ti, me të luta. Do të apresi, po. Prije se... Po, do të apresi, më shkje të gjitha të prije në këte emision, beso, po. Luizi... A më prije, ta në këtë prije. Po, Luizi, do të apresi... Prije se qëmë se pëdalaqë. Jo, po, do të apresi... Ama se ka që duan. Po, oke, jo, nuk duan. Mirë, do të apresi, më shkje Luizi, në thua një koment Oke, super lojtar. Dhe për mua është një mashtrus profesionista. Kam thënë aty brënda shpis, dhe tani që nga më dalë jashtë, vetëm sa më është përforcuar kjo ide. Êshtë mashtrus profesionist, për është një super lojtar. Super lojtar, oke. Efi. Êshtë ajo kaqja që thashtë që kanë bërë gabim, që kanë njërë brënda dhe sigur që po bënë shumë kesh. Një kompliment, a mu ta gjesh aty në trurin tënë për të vajzë tu? Të thuash diçka të mirë për Tim Luizin? A mu ta thuash vetëm një fjalë të mirë, më kotë? Një kompliment. A mund t'i bërsh një kompliment? Po, shumë simpatika. Shumë simpatika. Kaj, deri këto mund shkonda. O, zot, e gjithë, ti mor e gjithë një kompliment prapë. Se së lodin e pak. Po, të prisni ta një gjitha këto ju. Si? Do t'i prisni gjitha këto. Po, të gjitha do prite më. E lam që nuk do flisnin për bimë. Po, pikërish, pra, ati nuk do abitesh me të shikosh në transmitim. Jo, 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 një sekund, e lam, për zot e nuk po gënje. Elam që nuk të flisni për banorë. Po, pra, zdo flasin, pra. Dhe më dhatë fjallën. Po, të dhamë fjallën. Donaldi ti e di sa e mba fjallën, po të mba dhe fjallën Donaldi, do e kishë fituar bigun. Edhe unë gjithashtu, kështu që... Edhe ti gjithashtu, kështu që... Okej. Bani përgjesi njëri tjetrit. Por me shëra Allafi, mos këngel që pa pundi. Mos këngel pa pundi. Qa të bësh, do më dhe me jetë të tënde tani që dole nga bigu? Po, unë... Ore, pas kam gjerë papun vërtetu. Po, je papun, ta kujtoj unë. Po, normale. Ka vërtet. Qa do bësh? Ta e që dole nga pikun, mëlla. Qa do bësh, e kam shërë? Se bëja tje hani, pini, rini, aty, pale. Po, ta është të bëjgocë. Qa do bësh? Të bëjgocë. Po, pse punësha, të tjere bëjnë atet me të fëmi dhe punojnë. Okej, qëndrojnë tek pjesa e papunësis. Qëndrojnë dhe papun. Je një e papun, dhe ne kemi menduar për ty, Olta. Ja, ja. Kemi menduar për ty, Olta Gjigjari. Sese, ne kemi gazetën ton me lajmërimet e punës. Me lajmërimet e punës. Po,
Është vërtet të dashur miq, ne do të gjejmë punoltës. Punolta Gixhari këtu live nga emisioni jon. Vërtet. Okej. Do marrim, njerëz në telefon, të vetojmë që kanë lajmërim. Do thuash, jam Olta Alo, jam Olta Gixhari. Do thuash alo, jam Olta Gixhari, kërkoj punë. Ke punuar më njëherë? Montuese mobiljesh? Montuese mobiljesh, do? Montuese mobiljesh. Po tjetër? Ma qik numin. Ke... Tjetër. Uaj, dhe moshën e pas kam fix. Edhe moshën e ke fix. 20 deri në 20 vjeç e fix. 20 deri në 20. Apo 64, thotë. Jo. Mirë, shumë mirë, okej. Po qaj vend gatshme dhe i montojnë këto, si është puna. Okej, prit. Qfar profesioni e shumë? Ky është montuese mobiljesh, pra. Montore, thotë. E dun mashkull, ora. Se ti je sa për 7 bura. Okej. Ua, ku shoh forca çudita me dipse? Ha, çka ke me orën? Se merja vesh kurrat e sa ishte ora, ora. Dhe kur shynte dilte thosha sa është ora. Po ti ose ti ka dal biseda në përdhëm që thosha. Pa, ti kishe orën në dorë, ti ke qenë në produksionin. Ti ke pas telefon brenda. Ke pas montuese mobiljesh. Montuese mobiljesh. Ti do na shaj, do na shaj. Po direkt. Mua ka qeshur ai. Alo, përshëndetje. Jam Olta Gixhari. E di që është e pabesueshme, por unë lexova lajmërimin tuaj në gazetë. Edhe ju kërkoni një montuese mobiljesh. Një montuese mobiljesh. Kush je? Olta Gixhari, më ke votuar? Unë nuk të kam votuar. Nuk i ha njerëj. Kam admiruar. Wow! Faleminderit, Xhaxhi, faleminderit. Si Xhaxhi mos është 30 vjeç. O zotri, faleminderit. Faleminderit shumë. Gazeri nuk besoj se ti jap kështu. Jo, si Xhaxhi nga zëri po u nxitova. Sa gjatë je vllaçko? Aman se unë kam 30 vjeç. I mirë, si mirë, si Romeo jam. Tani. E pra, ti thash sepse i thua Xhaxhi tani. Oltën do e marrim për montuese mobiljesh edhe sa është ora? Në ç'a me ç'a orari, 8 orash? Ok, ja ta mbyllon edhe një ditë. Live, kjo është vërtet, është live. Është live, mom. Ok, sa do t'i japim Oltës? Prit mo ta mbyllim billin në telefon që ta ka bicikletë dhe t'i japim lekët. Po s'ka gjë. Olta nuk paguhet. Nuk pa Nuk ka çmim. E shikon ky është i durr. Po vlla, ti duhet ishe në big, jo kjo vlla, do e kishe fituar, jo vllai. Dgjona ndiç, na ndiç kur e keni ju prap. Faleminderit. Kur e kemi, ne kemi të premten. Vllaçko, të faleminderit shumë. Na ndish të premten, faleminderit. Na merr një gjë për të ngrënë. Kur të vish në shtëpi. Gjithë të mirë, Allah, faleminderit. Faleminderit, super faleminderit. Okej. Tani, çfarë do bësh? Do ikish me pushime tani? Pastaj do fillosh punën? Po. Ë? Do të vazhdoj intervista akoma? Se ti, ë? Po. Ose ik bëj gocën edhe hajde bëj intervistën prapë. Thuaj si ishte. Edhe pas shko me pushime edhe një vit jetë tek ne, okay? Kemi bërë kontratën dhe atë çmimin ta gjetëm, domethënë del ca lek do t'i kemi, se vetëm Luizi do ketë dille, ti s'kishe një si mua në krase. Po ndërkohë i themi Oltës faleminderit që dole nga shpirti. Po, mbaruan vërtet intervistën. Intervistë kotit domethënë. Po pa linjë, pa kush do ta shikoj. Donald Kot, ti kot intervistë koti, mos ta ndiqni. Kjo ishte Olta Gixhari. Mos e shikoni këtë video, është skandaloz, gjithë presën çfarë do të themun se. Se kam mendon se do transmetohet kjo gjë, jo? Po, është intervistë koti fare me vërtetë, nuk e di çfarë do të shihni këtë intervistë. Olta, faleminderit shumë që erdhe për mendimin tim. Bëm shaka. Nuk do transmetohet. Ti them se s'kam. Punën ja gjetëm montuese mobilje 640 mijë lekë në muaj. Po. Ja që ja vleti dhe yrja në Big Prak, të po thoshe Donali. Po thoja faleminderit shumë që erdhe dhe ishe pjesa më lërë të flas. U mendoj realisht që ishe një vajzë që do i mungosh asaj shtëpie dhe u mendoj që shumë nga publiku thonë, po nuk shifet ty Big pa Oltën, sepse ishe konkurentja e vetme që i bënte ball Luizit, për mendimin tim, dhe i bënte ball në mënyrë dinjitoze, se ball nuk i bëj shumë. A të qemi në këpëta? Qohë në këpër Oltën. Të them shumë suksese. Bravo. Edhe zoti të dhënë gjithë. Jo, zoti të dhënë gjithë të mirat. Të dhënë gjithë të mirat i se mërë. Okej, fajnë dhe shumë. Po ti tani, vërtet nuk e votuar për mua? Si? Vërtet nuk e votuar për mua? Dgjoj, mos më shiko kështu.
Okej, kemi ardhur një pjesë shumë të bukur të emisionit në prezantimin e kësaj pikture, që ne do ta nxjerrim në anëtan. Romeo, më shpjegu pak çfarë do të thonë ka kjo pikturë? Kjo logo. Kjo logo, çfarë përfaqëson? Kjo përfaqëson Donald klinikën më të mirë të flokut në Tiranë. Dhe kur them në Tiranë, them në gjithë Shqipërinë. Klinikën e flokut e cila bën mbjelljet më spektakolare. Nuk do kesh dhimbje fare të shkosh atje. Do bësh mbjelljen densitet maksimal dhe do të dalin flokët si flokët e tuaj që ke pas dikur. Dhe për mendimin tim mos u vono fare, as të më ndjekësh mua tani. Jo frik njerëz, jo frik. Po thjesht të shkosh te klinika flokut Advance, vetëm të mbjellësh flokun. Nuk do ta mbjellësh flokun, do të bësh një mirëmbajtje flokësh, shko për një PRP. Po pra, është një gjë që ti e bën vetëm një herë në jetë. Dhe çfarë është më e rëndësishmja? Lahuni. Duhet të laheni. Po, faleminderit. Faleminderit klinika e flokut Advance. Faleminderit klinika Advance. Duart Rokitje për të super band. Shumë faleminderit që jeni me ne. Shumë faleminderit që po ndiqni më lart të flas. Dhe jemi në pjesën e katërt të fundit të emisionit. Është pjesa që ne do qeshim dhe do qeshim shumë, por do nxjerrim dhëmbët. Do nxjerrim dhëmbët, mirë tha Donaldi. Po është shumë e rëndësishme që kur qeshni dhe kur nxjini dhëmbët, ti keni dhëmbët e bukur, si unë dhe Donaldi. Yes. Ne nuk e them kot, sepse dhëmbët dhe unë dhe Donaldi kemi bërë tek Diamond Dental. Kështu që nëse edhe ju doni një buzëqeshje, se Donaldi është dhe me nerva, se ka për dhëmbët e Diamond. Për një buzëqeshje si diamanti, shkoni vetëm dhe Diamond Dental. Faleminderit Diamond Dental. Vazhdoj me pjesën e stand-up comedy, Donald. Pa, me konkursin e famshëm të çmimit të madh prej 10.000 eurosh në fund të këtij sezoni në puntatën e 12, të cilin ne do t'ja japim ati që e meriton, ati që ka për stand-upi më të mirë. Dhe nga java që shkoj, si pas votave të publikut, çmimin e fitoj Antonio Bello. Urime, Antonio. Ti kishe më shumë vota, vla. Duhet bes gati për pjesën e cerek finaleve. Dhe sot është momenti të garojnë dy të tjerë, të cilët janë shumë interesant dhe shumë simpatik. I pari është Alban Gjinaj. Albani është një djalë fantastik, unë e kam takuar në merët. Albani, po, lëri ato kërën e valigje. Po, kërën e valigje. Albani, urime edhe suksese.
Bëjmë më të mirë. Shumë faleminderit. Okej. Shumë faleminderit. Dakor. Dakor. Zonja dhe zotrin, u bëra gati sot për dalë, për të arë këtu. Tu dalë të dera, mami. Alban, ku pëshkon? Hëngre buk, laj pjatat dhe lejnë vend vetë. O ma, po, do iki të topi se do bëj stand-up comedy. Do bësh i mut që tash, po laj pjatat jërë. O ma, po, do iki të Romeo e Donaldi në më lërë të flasë. Te Donaldi, ta i vagabondi që del një Instagram me ora e makina luksoze që flet për femrat? O ma, a i është Andrew Tate, po te Donaldi më të keqen. Te Donaldi, ta i që doja i shumë nga Bigu vjetë. U zemra i me vogël, po Donaldi në Big jalat e pjatat Sabiani. Ta një ka borën. Tani ka borën, kurse është bora, me shumë mundësi fut Romeo në punë. Nese. Se jo? Harrova t'ju them që unë njëhem me Romeo e Donaldi nga më përpara në fakt. Jam njohur fillimisht me Romeo te Kadeli, te Berberi ku qethemi. Në ato kohë merrem akoma me këto rrjetet sociale, krijoja kontente kështu gjërash. Tu fol me të, më thot, po mirë, kur të vinë ai ditë Romeo se Donaldi më u qeth, prezantoj, unë e fol vetë me të. Isha përgatit me fol me Donaldin, po ku ma të rizoti për dreq me Romeo. Nese, isha tu qeth për vetë a ditë, tu qeth unë, hape dera, hynë Romeo. Y Romeo me ropë shpije, thash me vete. Po, bona, sigur se kisha menjen, tu prit me na prezentu Berberi me të, kur pa prit vje vetë Romeo dhe më thot, o zëmra, do ma liroshi qik vëndin sa ti fus një krejo shpejt e shpejt, sa ashtu e kam një puna të keqen. Po me që ti po ta liroj se ti ishte Donaldi se kisha lujt bydhën i gjvenit. Në fakt, kështu ju them gjithë fansave të Romeo, se si jam jo me Romeon, kurse fansave Donaldit i them, kur erdhë Romeo, i thash, me që e vllai Donaldit, po ta liroj, t'ja dish për njerë Donaldit. Se si është e vërteta, në fakt, atë e di vetëm unë, Berberi dhe Romeo. Nese, me pak fjalë kështu u njoha me Romeo në aditi, prezentova ca idet mija për emisionin, shkëmbim numra dhe jemi taku dhe cërë tira ku i kam prezentu përsëri ca punë dhe projektet mija. Dhe tani, kur takoja në i vajzë njëtën e përdiqme, i thoja që unë punoj me Romeo e Donaldin. Dhe kjo është arsyeja që unë sot nuk kam arru të bëj një stand-up, por dhe bëj një rëfim të Romeo. Gjusë me ime. U zumë shumë atë natë. Të thash do gabosh e ti më the më li të gaboj. Edhe jerë su nga trova se kam për të boj rëfim të rëndësishëm. Edhe jerë. Romeo, kam përdorë njerë emrin tënë për të pasur sukses me një vajzë. Në regull ishin 4 herë me 4 vajza ndryshme. E thash, okej? Okay? Thuaj tani që jam një derri pangopur, që han buk me avokado në mëngjes, i paf për të bërë vajzat për vete, pa përmendur emrat e të tjerve dhe që gjinset e mija janë material prej Gabi. Dhe po, unë e shikoj emisionin e Bashkimit në mëngjes. O Zot, është e vërtet, tell the truth and the truth shall set you free. Unë isha me Holtën! Ndërkohë, nuk bezdiseni 2 sekonda sa të vesh këtë bluzën, e kam përgatitur enkas për ju sot. Lutem kamerën të fokusojmë pak. Mm-hmm.
Nese, si që po ju thoja, i thash një me Romeo dhe më tha, o sa bukur, po dën një Aldin e një, e kom bëra zer. Madje, madje, dhe kolektën ndëruar, në art dhe design, piktur dhe arkitektur, dhe luftës dhe paqes, errësirës dhe dritës, mashtrimit të vërtetës, shpifjet interesit, e qefit dhe stresit, a hengu dhe biznesit, aty ku vetë Donaldi i përtet në mikrofon. Gjithka mund të ndodhi, jetojmë në Tiron. Donaldi në zemrat tona, tek ne e tek bora, i bindur si do që t'jesh, kampion t'i e e. Sa lezeshëm, sa lezeshëm. Më solli i lirin, jemi gati për shërë. Në fakt, e mos e ke përgatit të monologun, në fakt, shumë vite para se janë shok të atëmi. Në fakt, i lirin më pret për dark. Po, jemi për dark me i lirin, përse. Të betonë. Kisha këtë informacion. Okej. Okej, okay, ishim me Alban Gjinaj. Ja, dhe e fundit, e fundit. E fundit? E fundit, okay. Okay. Po, dhe këshu njofa, si me thajnë, me këtë vajzen, me Kejlin, dhe gjishka po shkonte për bukurit, diri në momenti kur më tha, o zemër ti je inkonsistent. Kush, une? Si pas Zhakut, nëse partneri juaj vuan nga inkonsistenca, atër ju duhet të ndaloni marrëdhënie seksuale me partnerin tuaj për të pak të një muaj. Zhak, what the fuck? Por nuk mbaro me kaq sepse sipas Zhakut i bie që ti nuk më ke trajtuar mua siç duhet dhe ashtu siç unë meritoj. Jemi lut zonj, jemi lut, jemi lut. Në 2 muaj pa shkjetes. Kam larë, kam pastrue. Po po, nuk ka grua në botë. Gama e ndeshmja e gjerë në prostitut shtyllë që thot i fjalë keqe për mua. Po po. I baj thirrje Top Channel-it marr masat me njëshme. I baj thirrje gjithë fancave toltës. Sikur një mi të mbeti, do t'jem njëri prej jush. Sikur një qinë të mbeti, do t'jem njëri prej jush. Sikur një mi të mbeti, do t'jem njëri prej jush. Roshi ju, Rof Top Channel-i, Rof Romeo, Rof Donaldi, ta qëndrimtar t'guximshëm, besnik të fjales lirë, prej cilve mori emrin kjo emisioni mrekullushëm. Shumë të mbërë. Isim! Ishim me Alban Gjinaj. Mund të avotoni, falenderit shumë Alban. Alban, mund të ulu këtu avotoni në numrat që janë të shkruar këtu poshtë, nga Shqipëria dhe nga Kosova, vllaçko se prisja fare këtë. Bravo. Po ngatron diçka ti, ngatron diçka ekosistencën, me inkonsistencën dhe me impotencën. Në ngatron, në ngatron me këtë fundit. Në ngatron me këtë fundit. Okej, ftojmë në studio konkurentin e dytë, Mario Shitka! Mario, mikrofonin. Përshëndetje. Kur t'jetë gati të fillosh, apo jo? Shumë faleminderit. Do flasim, po. Do flasim. Si jeni? Mirë, ju si jeni gryzët. Mirë, faleminderit. Është e parë që shikoj që janë rritur kaq shumë ato dy binjaket edhe Shining. Ato televizionet, ato lezbike. Ato që darin aty të... Aja nuk është specifikuar akoma ajo pjesë, do të për ishim pjesë me e bukur ati filmi. Po, qitje ka me ne? Qitje ka me ne? Ja, do të zbulojmë gjatë materialit. Oke, falenderojmë Mario dhe le... Shumë faleminderit. Dhe gjallëm skenon. Emi mbrama, shumë... Shumë faleminderit, më në fund pak ekspozim në televizion. 10.000 euro, quna? Yes. Super, një nga komedianët në fund të këti edicioni do bëj dhëmbët, me shumë mundësi. Të dajmë në detalj. Shumë faleminderit. Një gjë që... Të dajmë në detalj. Tani 10.000 euro janë të sigurta, por ajo që është e sigur, mendoj unë, është i matë, është në anën tjetër të televizorit, me një dorë të pulti, me një dorë të k***t, duke thënë, duhet kishe baruar shkollën. Ej, unë kam 3 javë që përgatitem për këtë, kam për ditë kam parë atë horoskopin, nuk e di pse, edhe çdo ditë horoskopi thotë Virgjeresha kujdes me lekët, kot. Edhe unë miq kam shpenzuar shumë lekë kot e fundit duke bler lule, unë kam shumë lule në shpi, jam normalisht prill, ka pasur një bum karafilërish edhe mëllagash. Mëllaga vetëm unë dhe gratë mbi të 60 të mbaj në shpi, që fëse keni vënë re. Edhe teknikisht kam aq shumë lule në shtëpi sa teknikisht kam krijuar një shtëpi bari.
Edhe jetoj kështu me frikë konstante që do vinë ato forca speciale, do i bien me këmbë derës dhe do futen aty si ato në misione që bën kështu. Sekuestroni mimozat. Unë vinë nga Korça, edhe nuk përfaqësoj asnjë stereotip të Korçës. E ke parasysh si mendojnë tiranësit për korçarët? Për shembull, nëse unë jam me miqtë mi nga Tirana që janë brenda në makinë, e ke parasysh kur rim mbrapa? Edhe i thua ti shokut që i jep makinës, plago, mund të ndejë cigare këtu mbrapa, ose mund të ullë qik gjamin. E i thot, plago, aty mbrapa mund të bësh atë duash. Edhe sa këthet pas një sekunde jemi duke bërë zgarë. Aty mbrapa. Edhe është ai tensioni, është ai tensioni për të zgjedhur këngë. Edhe ja aty, mos të gjero këngë greke. Mos të gjero këngë greke, do e rëzosh moralin e grupit. E pas të të ndalon policia, hap rrugën, ullë gjamin, ullë dhe volumin e soma mu. Dhe dhe quna omë, qa bot? Kini do një gjemë e vete? Vetëm ngarkes emocionale, shef. Unë kam... Unë kam një javë që kam nisur... Një javë apo një muaj, kam. Kam një muaj që kam nisur palestrën, që të bëjm djali foltë. Kam nisur një dietë specifikisht... Kam nisur një dietë vegetariane. Vetëm perime, po para dy ditësh mësova që duhet tash 2-3 herë gjatë javës duhet tash dhe mish, se me sa duket nuk ushtoka masë, vetëm me piperka. Para sa ditësh miq, shkova për të bler kos aty te fura e lagjes. Ishte ora 2 e mëngjesit, ishte fura 24 orë, mora një kos në bidon të madh, po jo kos të vogël, bidoni i madh sepse jeta ka qenë shumë e mirë tokot e fundit. Edhe vura kufjet. Po ikja Po i kja pare, kishe një tip para meje, që se kisha vën re, unë isha me kosë në dorë, në punën time. Tipi po këthejnë të vazhdimisht kokën nga mua. Edhe pati infrakcion sekonde, se normalisht një riu kur këthejt natën vetë, e kap ajo, e kap sikleti, edhe këthejt. Unë me kosë në dorë, punën time, tipi këthejt një sekonde, më shikonë, tipa më ndjek mua, më tha. Më falë, qëfar i thashun? Ti e duke me ndjekur mua? Seriozisht o plak i thashun? Me kosë në dorë? Ha, vërtet me ndonë se jam aq... Aq i frikshëm sa me idejnë që ky mund të jetë laktoz intolerant, do i vete nga mbrapa, me kosë në dorë, me shpresën që do i mbjetoj këti dy luftimi. A, me shpresën që do i mbjetoj këti dy luftimi, këtë ju më mardo një 3-4 thika këte i këshu i gjakosër, e pas ta iki në shpi e them, e disha, tani është momenti kryesor që unë duhet bëj një përshesh. Tani, me qënë se jemi dhe kosi, nuk e tje keni vënë resa depresive është bërgja, si mos në supermarketet shqiptare, njerëzit nuk po blenë me gjera, nga që arritur shmimet, edhe thjesht vinë vërdal me orë të tëra, pa thjesht duke parë shmimet, pa blerë asë gjë, shikojnë këshu vërdalë. Edhe supermarketet janë shdëruar si në ato galerite artit, si ato ekspozitat, vjen vërdalë këshu, thjesht za 5.000, tërshera 4.000, vetëm artisti, e di kuptimin e vërtet të kësaj vepre. Edhe s'ka asulli, o plak, s'ka asulli, vetëm gjë që përfiton janë ca skonto që s'të hynë në punë. Ke parasysh kur kthesh donjëherë kur shkon në punë, 8 pa 5 jenë autobus dhe në 8 jenë në punë, i pa ngranë, i pa pirë, me 2 orë gjumë, 3 kafe, takikardi, edhe 18 ditë me vonesë, kastin e kredisë, je vërdalë aty në autobus, është ora 8 pa 1, mundohesh të përfitosh internet, edhe në vend të internetit përfiton këtë unë 20% skonto në dyqan lodrash. Shkon në punë, të thot bosi, je prap me vonesë. Të po, gjeje kush u bë me dy shpata. Dhe, i kostumin e Spider-Manit. E di, thot, edhe s'duhet a kishe veshur sot në punë. E unë i them, po qyteti ka nevoj për mua. Po kompania më shumë. Po që këtheu në punë, mora du shpata miqë të bëhesha këshu si ninja. Unë mendoj që mund të isha një ninja shumë i mirë, në qofë se zdo më zinë të gjaku. Edhe, e di kush mendoj që janë ninja shumë të mirë, gjithë populli Tiranës që është që përdor transportin publik, nga mënyra se si duhet të njëshemi bashkë të gjithë, kërë mbushen ato... Ato buzë, sa e trisht është ajo. Edhe prandaj, unë mendoj, prandaj të huajt nuk nga kuptojnë, nuk e kam pasur asë njëra të eksperiencës shqiptare. Unë isha në Budapest për asa kosh, dhe ata kishin tramvajin, linjën autobusve dhe atët metros. Unë isha emocionua që poprisja tramvajin, normalisht unë kam 10 vite që e bëj Korç-Tiranë me fugon, kështu që
Isha i emocionuar, po prisja, ty kisha vetëm 10 minuta duke pritur tramvajin, dhe kisha njëri ngjitur këtu, erdhi kisha vetëm 10 sekonda, më shikon mua. Transport here sucks, më tha mua. Po vërtet i dashun? Po vërtet i dashun? Ke qenë ndonjëherë në radhë para apo ne? Ke i për ndonjëherë në 10 korik, në 2 të drekës, me 70 vjetat të tjerë në kino studio? Ngjeshur aty në 50 gradë, të kësa fërkoni penisat me fatorinon? Je këthyër do njerë natën vonë për kombinat vetëm, ti para, zotin mbrapa? I don't think so. Ta e gjatë tjetër që nuk kuptojnë të huajt, është eksperienca shqiptare e të udhëtuarit dhe të ngrenit në autobus, që unë e kam bërë prej vitesh të të rastit, dhe mos kur ishim të vejgje që shkojnë e eskursion ose bëje rrugës super të gjata. Fëmijët e sotëm tani kanë çdo gjë në kshu, kontenjerë plastikë, dhe futin mamat moderne i vinë nga këto ushqime, djalit i vura pak sherebel, pak tofu, edhe salate eksperimentale greke. Në avi dhe mamaja, djathë, gastravec, tre, fela bukë, edhe nuk i ruaj njeri u për ambalazhimin, ishte çdo gjë me gazetë, ishte me gazeta dhe kishte një aromë specifike, i meri erë të kthente në fëmiri. Edhe pas 4 orës rrugën në 100 gradë pa ajrët të kondicionuar, meni trajtën e njëra tjetërës, ndërkoj që shioje kastravecin, shioje dhe zarin e popullit. Merje djathin, një të tretat e djathit kishin rubriken horoskopit, sa e ktheje, si mos vetëm një pjesë kishte të bardhë, pjesa tjetër ishte rubrika horoskopit, dy korik, 2002, këti unë, Virgjeresha, bëni kujtes me financat. E ishte të mrekullueshëm, faleminderit. Okej! Unë kam qesur shumë, falenderoj Marion dhe Albanin që ishin në pjesë më lërë të flasë sot dhe u futën konkurime njëri tjetrin. Për të votuar Albanin dhe Marion, i keni numrat dhe telefoni këtu poshtë, mjafton të shoni një mesaj me emrin e tyre dhe fituesi do të dali, do të shpallet javës tjetër. Keni diçka për t'i thënë njëri tjetrit? Votoni, okej, falenderoj. Japim lajme. Shumë falenderoj, ju falenderoj Quna, Donald johet, kalof që mirë, falenderoj Quna, fitoft me i mirim, dhe kësu e pjullim. Shumë e to stand-up e sot, ishi shumë fantastik, shpesoj që t'ju këtë pëlqyër. Ne bashdo qemi, mi plasim u shkyt, e disi isha shumë të pre, ne bashdo qemi të prende në ashme, ora 21.00, vetër në Top Channel, në më lërë të flasë, ju dua, ju dua.